Publiko! Halo? Që e finalin ato lujte, pjesën e parë, di gollët të di avigani. Një pin faul, një e lëpovat. Po, dhe që tejni si pjesa ditë, se ka 15 minutë. Po se ti, ma po mund shumë ta anë bukë dhe nisen. No, kala kojnë njësat. Njësat maroj loja, ti zhapin ato pehara. Rubo, aj. Hai, sono giù nel dritto!
E gjasht. Pes. Sigur pes. Pobre.